sa firmat huja dhe menum që të vinë firmat e huja që të futëshin. Edhe të na jepshin një nim, po ato e morën ma shumë për vetës ose për ashtu. Ka qenë një minjirë në Monel, për shumë, që i minjirë shumë i mirë. A i kishte dhe për majtë jarit të lartë, dhe kishte shumë mundësira për shumë që të jepte një nim të madhe në zjerë së asistë së floririt. Po ashtu kanë qenë edhe me njëre. Ku shkoj në Monel? Ku shë mori Monela? E mori këtë Turku. Kurumi? Po. Kurumi? Jo. Jo, Kurumi. Jo, e mori një firmë tjetër. E mori një i firmë turke, të cilët ne menohëm që të tishtë i tjetër organizim, po me qenë se u miluzina nuk kombinoshin më ardhe mineraleve këtu, të uzina. Sepse ju ishit uzin pasurimi dhe prisit të vinte minerali nga mund e edhe pasurojë. Në fakt, ka nuk e sildin fare, po e qonë në Turqi. Pas e hiku të otje dhe e ngjeli ke punë. U mëllë në gjitha minjerët e tjerë të planizuara. Të planizuara? Të planizuara në patë mba një mledhe dhe mbilet të mandat të cilët ishte po planizimi i të gjithë të minjerëve që kishë për të nëzirë. U planizu dhe gjitha minjerët të futëshin në punë dhe të heshim me një zhvillim shumë të mirë. Ju po flisni për vitin 90? Në këtë moment, bas të ndjetë, zdo me thënë, bas të ndjetë, puna mund të vazhdonte, sepse asë gjithë kështë ndodhur, që kështë ndodhur që të mbyllë e qdo i gjithë? E pra, e mund të vazhdonte, edhe ishim jafë... Po ju kështë bërë planet të tua për të vazhduar, të tjerë kështë bërë planet e tyre për të mbyllur. Kështu mbyllë, nuk ka ndodhur rastësisht, ka pasur një plan për të mbyllur qdo gjë në Shqipëri, përfshi edhe minera që nxorën këtë arë. Po, po. Sepse tani ka njërës ju duke fantashens, kjo, të drejt keni, ashtu është. Ta që i kishtë nuk do të nëllë të kjo punë, po, ja që ashtu, ne kemi bënë dhe kështu takimi me ministrin dhe me Fatostanon të vazhdushme, me libufin me këto, edhe kërkoshim që ajo organizimi që ishte planizu. Mhm. Se kishtë një plan për të vazhduar punën? Po, kishtë malë dhe për shumë që të vazhduoshin punën. Inxinjirat e gjithë beriu të ishin, një aty mërshin rogën, një aty të kishin jetën, një aty kishin organizimin i jetës tyre, edhe bëllë me ashto, që nga kuksi, që nga hasi e këto, Monela, vinë të gjithë të cilët kishin gjithë inxinjirët me një revolt të mërshëm se qëfar pëndohë. Po ja, që në dhe shërdi. E mbanë më në momentin kur u mbyllë qdo që? Po janë mbyllë si pa vendre, fa për gjohë, fa për tjetër, fa për tjetër. A, jo këshu me njerë, bam, gjithë shka, këshu me kujdes që mos e marrësh. Jo me njerë.